pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa ne ishim me shok duke bisedu shokët e pejgamberit, ishmi duke përkujtu njëri tjetrin. dhe duke debatu. A thua për çka ishin duke debatuar sahabët? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe na pyeti dhe na tha: rreth çkafit po diskutoni, po bisedoni, "Than ja Rasulullah, po e përmend dhe po diskutojmë rreth ditës së Kiametit. ditën e gjykimit." Për kiametin. Ditën e Kiametit, Atëherë pejgamberi Ju tha, nuk do të ndodh kiameti përderisa ti shihni 10 shenjat. 10 shenja. 10 shenja. dhe shenja. E para thot pejgamberi alsam, ad-dukhan, E para është e duhan, tymi. Tymi, një tym. Timi që do ta kaplon tokë. Gjithashtu, Dejjalli, një krijesë mashtruese dhe gënjeshtare dhe me fuqi të mëdha të ndikimit në njerëz, që do të bën fesat më në tokë. gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përmendi një shtaz. Dalja një shtazë që u flet njerëzve. Ad-dabatu. E dabe, kafsha. Pastaj thot pejgamberi alsam, Përmendi lindjen e diellit nga perëndimi. Lindja e diellit nga perëndimi. Nuk do të lind më nga lindja, por do të lind nga perëndimi. Pastaj thot pejgamberi alsam, nuzulu Isa ibn Maryam. Zbritja e Isaut. zbritja e Isaut alayhi salam. Pastaj Dalja e Yexhuj me Xhuxhit. Yexhuj edhe Mexhuj. Shfaqjen e Yexhuxheve dhe Mexhuxheve. Yexhuxhet dhe Mexhuxhet. Sataqa thalathatu khusufin. Do të ndodhin 3 shafitje. Shafit janë lindje, Shafitja që do të ndodh në lindje. Wa khasfun bil maghrib. Shafitja që do të ndodh në perëndim. Wa khasfun bi jazir al arab. Kurse batisja e tretë do të ndodhë në tokat arabe. Wa khasfun bi jazir al arab, edhe një shafitje kolektive shumë e madhe që do të ndodh në xhirin arabik. Ta të gjithë janë 9. Dhe e 10-ta zjarri, Do të del një zjarr pjesën e Yemenit. Në Yemenin e Sodit, sa që njerëzit do të hikin ikin prej tij duke ik njerët, shkojnë drejt vend tubimit. Vend tubimit ku do të bëhet edhe llogari dhe një e njerëzve para Allahut të madhnuar. Dol pejgamberi Allah dhe na piti dhe tha çka po bënim. Tha be kujtojmë kiametin. Tha nuk bëhet kiameti pa u shfaq 10 shenja të mëdha. Tha i dërgojmë shenjat tona që njerëzit i friksohen atyre. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الارض الا من شاء الله. Dhe i fryhet suri dhe shkatrohet dhe flet çdo gjë që në dhe tokë dhe bëhet pluhur çdo gjë. Dhe kur dielli të jetë palosur, dhe kur yjet të kenë rënë, dhe kur detet të jenë trazuar, dhe kur malet e kodrat të jenë bërë pluhur, dhe kur egërsirat të afrohen dhe shpirtrat të tubohen, dhe kur qielli të jetë çarë dhe xheneti të jetë hapur dhe zjarri të jetë afruar, mendon njeriu çfarë ka punuar. Kurani e thotë këtë. Për caktimin e kiametit, kur ka me ndodh? Nuk e din as kush veç Allahu subhanahu wa taala. Ajo është gajb, të cilin nuk e ka treguar as kujt Allahu subhanahu wa taala. Ande kur e pyeti Xhibril alayhis salam kur ka me ndodh kiameti, tha ai që pyetet nuk din më shumë se ai që pyet. Domthon asun nuk e din këtë punë. Kjo çfarë më thon? Shumë do më thon, pse Muhamedi sa njeri më i mirë në dynjë. Xhibrili me laqa më e mirë në gjithësi. Domthon dy më të mirë janë takuar dhe për pyesin njëri tjetrin ku ka me ndodh kiametit. Asun as se ditë. Domthon a ka mundsi dikush edhe me ditë? S'ka shansa, ti do kush me ditë. Allahu Jalla Jalaluhu thot: "Yes'aluka an-nasu 'ani as-sa'a, wa ma yudrika la'alla as-sa'a takunu qariba." Do të pyesin ti për ditën e kiametit. Kallzoju, thuaju lirisht, një gjë është e ditur nga ata. Frënsimës, folja dhe shkenca nuk e besoj. Deri atëherë, Allahu jam i dashur. Mos kështu, se kështu gabon. Shkenca i ka kufit e vetë, që ajo të shkatime një shkencë, i ka kufit e vetë. Bazohet shumë në trunin e njeriut, i cili janë shumë kufizum. I din disa gjona edhe i arrin, disa gjona s'mundut me arrin. Në trunin e njeriut, por të cilin Albert Einstein, një filozof gjerman shumë i konsiderueshëm, shumë njeri dietar, ka shkruar një libër kohën e fundit pak para vdekjes, ne e përdorim vetëm 10% potencialin tonë. Do me thonë, trunin tonë e përdorim për këtë ngritje vetëm 10%. 90% si pas Einsteinit është i papërdorur. Kush lexon libra na kupton më shpejt. Kush lexon libra dhe kush mirret me dituri na kupton më shpejt. Ka thënë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, shto në kujdesim. Kur bëhet dita e kiametit ja Rasulullah, para xhamisë pejgamberit, kush ka qenë haxhillëk, para xhamisë pejgamberit, ka qenë një vend, ka qenë baçën kohën e Rasulullah, çështja ai vend xhami Momrena.
e kanë vetë kur bëhat dita e kiametit ja Rasulallah. E thanë dëgjoni ummeti jem deri atë ditë kur bëhat dita e kiametit. Kejtë mësone për mensh, mirë me veti. Tha një grup e ummetit tem ma vonë. Do të vinë që këtë veni ju ku i keni kombët, o shokët e mi, i lonë mjetët e vetë, me karikat buta, hinë vizitujnë umrena. E morë me vetë këta? Edhe njëherë po e përstrisë. Ka thonë një grup e ummetit tem ma vonë, në të vend ju ku i keni nu kont, ato i lonë mjetët dhe të cilët i hipin edhe vinë këtu, ullësët, karikat i kanë të buta, i lonë qëto edhe hinë vizitujnë umrena. Qatë herë botit a kiamit?